Sukses. Mirë. Mirë, seri. Mirë, faleminderit. Ishte një, që shtash më herët, një kërë që e kemi pasë në rrungë, të natë. Zastov, 850, normal që e kjo... Bili ata që kam pasë 850, jenë në burë, se ka pasë 750, s'ka shtonë në ekonë matë mirë, se... Po, ka pasë edhe 600. Po, ato ato jenë matë vjetra. Matë vjetra, e? Fjatat, zakonisht, kanë qenë 500 ose 600. Edhe kemi sjellë këtë veturë, nështë është vetura e fundi, soj përket këti viti, se fillojnë se dhe më të dhuru se olë taj mira me i fut ato edhe me i konzervu. Kështu që kemi siel një avokat, i cili në momentit e fundit muajt djetor ka vendos me ble këtë vetur edhe me pas pranë vetët, për faktin se e ka përqefi shumë vëzitin, si dhe mësë përjetimin e gropave, ndrime shpejcive, dhe po të njëtë në ku, thot që është një vëzitje te për e mirë në krasëm edhe me veturat e reja, për faktin se mund është manuvru letë, ndërsat njëtë në ku, saj përket sigurisë është dhjetë qëfar automjeti është, po kjo vetura është kemi... Për qytatë. Po kjo vetura është kemi mirë, deri në 120 km në ore kemi vëzit edhe na, kështë që jasë ke këgja mirë. O, da është mi a qelë për mas motorin që mi fa ditë? Jo, se a qelë. Se të severës du të mi a qelë të në kuën, se ftofin e ka pas problem kjo. Edhe kërë u përmenë vëzitja, njëjtë në kuë, kërë i paramenon njerës të cilët kanë shku në Stambol me të lëj vetura, atëhere, lirësh më nëshme thonë, pëse mos me qëndru e lajkohës. Ta shemi lasdru, ta shemi lasdru, nuk shkojmë me veturat dvogla. Ta shemi lasdru, legend për ku, legend edhe në ditët e sotme. Një automobil i destinuar për rrugët e qytetit, i konceptuar qysh para 6 dekadave. Fiat e pastaj Zastava është prodhuar në miliona copë në 10 vendet e botës, duke u shëndruar në njërin ndër modelet më të shitur të gjitha kohërave. Ky është Zastava 850, pra është i kerë i cili është prodhu prej Fiat 600-shit, është vitit 1983, e ka prodhu, e ka dizajnu dizajneri njohtu Dante Giacosa dhe ka pas sukses shumë të madhë viteve 50-a dhe 60-a, ka vazhdu mu prodhu deri 85-ën në ish Jugoslavi, për ndryshë prodhu edhe në Spajnë, në Argentinë, në Austrini, pjesë e vogën, në Italimo ka pas sukses jashtëzakonshëm, dhe si shpesheni është një prej kereve mas bukri të dizajnume për atë kohë. Në aspektin e mekanikës, normal është keri vjetër, po ndinë knasësit vëzitjes në te, ndinë volanin mirë, ndinë gjdo gropë, ndinë frenimin, me kriteret sotit, normalisht jasë nuk frenon mirë, asë nuk hesë shumë mirë, njëtë pak gjurma ma tepër në kabinë si që i duhet, por për ndryshe kështu, si tërësi është një kërë që një knasësit jatë zakonshme me vëzitë. Se vendose bashkëfisën, asë të kanë gërdit gjatë të dhejtave, të në dhejtave? Ky kërë tash hinë vetë në grupin e kereve klasike, një. Dyta më ka pëlqy shumë dizajni, pra është një kërë, mikro kërë. Për ndryshe këtë kërë kam pas në atë kohë, dhe tash e kanë njerës matë njoftë me ka pas Aristotelo Nazisi, Vileo Nazisi, e ka pas njoktën e vetë fiqen dhe ka kry punë në anijet vetë me kërë. E ka pas Grace Kelly, shumë personat njoftën, Jul Brineri, sportistat njoftën. Thjeshtë si dizajn pëlqen edhe është një zgjidhje perfekte e dizajnerit Giacosa. Ta këtë e bom të mush live, a? Po. Kjo ka ndjenjën e vëzitjes të kartingut, normalisht në aspektin sigurisht është shumë i dopt,
mos e bjerë zot me bondeshe me këta, për ndryshe knacin e vozitis e ka ma të mirë se këto kjerët moderne. Si shpeshe, shpesin e 2, 3, 4 di ka asinkron, e të parën e ka asinkron, pra do të mundal për me fut me rana, për ndryshe grit pak. Frenat i ka në 4 rota hidraulike, edhe është interesant, për dalim prej Volkswagenit Beetle, që të ishim buva për para, kjo e ka ftofjen me oj, nuk e ka me ajr. Po, pjesa më e fort e këti është pa dyshim dizajni. Është kjo Fiat 600 apo Ficha, është bo pjesë e rregullt e shumë muzeumeve në botë. Pilçej? Po, pilçej, shumë zastava, Ficha. Po, shumë Ficha, shumë e lezeshme. Edhe vazhdojnë me qenë, është fështirë nështë ta me gjithë dhe dhe të sëtme, qmimi ju ka rritë këtë gjë. Po. Po shiit edhe Arjaniti që është shumë entuziast. A, Arjaniti, po. I ti ke krejt për Ficën. Arjaniti ke jo te për entuziastën. S'pa të nevoj me full, heq. Ja, ja, heq, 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 zakonisht ku t'i bujmë storja të qka keni me më vetë, personarë, këta është patë në bujmë. Po, mirë shumë e këtë storja shojmë përsëri, si javlin me pa përsëri, pas orës 8-30 minuta, kur vjen edhe bloku i shënimeve, e ta shërë koha për sportë.